Lavdi dhe falenderimet qofshin për Allahun Xhaleshanuhu, bekimet, salavatet, selamet qofshin për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri ditën e gjykimit. Vllazër, shpesh Muhammedi sallallahu alaihi wasallam na flet edhe me numra. Sot do të flasëm, do të tregojmë një hadith që me të vërtet hadithi përmban shumë vlera të mëdhaja e që ka të bëj me numrin 7. Jo se ka në një enigëm numrin 7 aty, më të kese, po ne shpesh ka hadithe ku fletë dhe më thonë edhe 7 grupet që do të hinën, hinë arshit për shemot, apo këtë që sot do të tregojmë. Thot për Ameri sallallahu alaihi wasallam, ai person i cili e mëson, jam mëson dikujt do një dije, dine dije, pa marë parasysh çfarë dije, derisa ajo dija është për dobi të njerëzimit, ajo do t'i boje me në fat ati dobi edhe në vash. Njeriu do më thënë ka mundësi që sadaka të rrjedhshme të fitoje në një, nëse dikuj jam zon një dituri që është e dobishme. Pra si që përmenda, pa marë parasysht, ajo mund të se edhe zanat. Jam zon zanat i dikujt, të i kevdik, por ajë mbas teje e punon atë punë, atë zanat e punon, njërzit kanë dobi pre ati zanati, ta e qkonë se vapi, edhe pse kevdim. Pra, pa marë parasysh çfarë diturie, nëse është e dobishme për njërzimin, ajo të më thonë se vapja asaj është i rrjedhshëm, edhe se ti kevdik, je në varë se vapi ta e qkonë. Pra daj, ne duhet të përpiqena, çdo njëri për neve dim ka diçka, dim për njësend. Pra qatë që e din ti, mësoja dhe dikuj tjetër, aj kur dhe të veproje me atë, të edhe pse kanë kalu me qindra vite, apo ndoshta me mija vite, apo ma shumë, të i dhe më thonë një hiset se vapit të i qkon kur të tjere të bëjnat. Pra mos e kufizojmë, nuk o kjo vetëm, nëse jam mëson dijen e shëriatit, fikun për shemë, ose kuranin, ose të ngjashme, çdo dije që është e dobishme, ka dobi njerëzimi për qaj. Po ashtu, vazhdojnë hadithi, për Ameri sallallahu alaihi wasallam thot, se vapi i shkon njeriut, edhe pse ka vdek, men hafera bi'ran, ai që e hap një pus, që të tjerët pastaj të pinë të shërbehen ma pusin. Sa njerës do të pinë ujë, do të shërbehen ma atë, apo, jo vetëm njerës, po mund të shërbehen edhe tjerë, edhe kafshët mund të shërbehen, te i dhe të shkuje se vapi, edhe pse ka kalu shumë vite, pa marë parasysh deri ditën e gjykimit mundet, nësa jo shërben deri ditën e gjykimit. Prandaj, edhe diçka ose harojmë, kur ta bëjmë një punë të mirë, ta bëjmë me niyet që ajo të ngelje deri ditën e gjykimit. Deri kur shkatrohet kjo botë. Se muslimani fitojnë edhe me niyet. Kur do të dalim para Allahut Xhaleshanuhu, disa gjëra kur do të na hipën librat për ta lexuar. Se çka kena vepruar, e lexosh, a dhe thush, shumë gjëra ka që unë nuk i kum bë, a këto janë. Edhe njeri u të thote, ja Rabbi, mos është e kjo libri, ki libri, kjo fletushka për veprat e dikuj tjetër. Thot jo, robi im, ajo është e jotja, atë kujtohet ti kure kishe një jetin, të bësh një gjami, të bësh një shkollë, të hapish një pus për shemën. Ha? Po, e thot, unë e thot të kumë shkujt si kur me hap. Muslimani shumë fiton me njët, por normal,
Nijetin Allahu Gjeleshanu e din se e kemi gjithme ajo. Allahu Gjeleshanu se ne mbashtrojmë ne. Pra dhe, po çka? Ne do më thëmë të kine me gjithë një mend. Me dëvërtet, si kur Allahu Gjeleshanu të më mundsoj, une do të kësha bo një gjatë të tijel. Pastaj, sadaka gjarije tjetër është, si pas hadithit për Amerit a.s. Men e gjera nehran, ai që e hap një lumë, apo e mundëson që lumi të rjedh, jo të ndalë lumi, jo të hudhje beturinat në lumë, jo kanalizimet të shtim në lumë, po të hapish edhe të mundësysh që lumi të rjedh dhe i pasër ashtë të siurës. Si e ka falë Allahu Gjeleshanuhu, ndoshta dikujt për neve gjina pa kësë më të më shumë, i kujtohet, apo e ka dëgju prej më të parve, se në të tofë ka pas braza. Si cëla shpaj, gjdo shtëpi për para brazën e ka pas. Edhe prej ati, kafshët nuk bisedohet kanë pe juj, por edhe teshat i kanë la prej ati. Pre ati, adhe të regon të një haqji, thonë të vallahi, po bile edhe shpesh, thot njerëzit peshin upja të i pastër, akëll. Dhe më thonë, jo, qëfar bërloke, beturina, asesi, shkallon të thot në përshdo, para shpis ti me bile dhe kako. Dhe më thonë, ka pas mund kujtohet, për e ndalë. Kështë të më thonë, gradualisht, te i ndalë, te i ndalë, te i ndalë, edhe shëfni, kam brejt dhe më thëtë që tjetë jonë qa, edhe të kese problem me ujë, ja? Të kese problem me ujë. Pra, ajë personi cili e mundëson që lumi të rjetë si duhet. Ne, për fatë keqë, shfar pasyre japëm si musliman? Kur vindë për shemë dhe dikush të shofë e të tovën, afër gjamiës atë i për shemë dhe ke po. Po, spaku, nëse, abe, bashkëpunim me komunën mundet, a kje për shembol një shka të një mjetë, po, kon, po që to gurëzit spakit për shembol të ti largohesh për atë. Apo mbeturinat, një kontribut të japësh, një kontribut të japësh, të Allah o Gjeleshanu e kje, edhe pse të i ke vdek, se vapin e kje të rrithë. Pas të e thot për Ameri sallallahu alaihi wasallam, se vapi është i rritëshëm, men gharase në khlen. Aj që e mbjell, këto është adithi hurmë, të hune nuk bëhet hurmën, po që një pëmë, e mbjell një pëmë, një dru, ashto, që pa marë prasish ajo adhe, nëse nuk bërë fruta, po e pastron ajre, ambientin, Shifri pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa larg ka pa. Po bile në islam është aq e rëndësishëm mbjellja e druve, e pemve, sa që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe si kur ta shohësh se shkatrohet kjo botë, qiameti botë, ashtu, shkatrohet kjo botë, edhe ti e ke një filis në dorën tënde, e ke marë për të mbjell, mos e hudh, po mbjell. Po, a bote, nuk bote, po një jeti është që ajo tjese, ashto? E Allah që në shanuhu, islami pagun me një jetë. Para me ndo, e shef duke u shkatru, hadith i sakt, i vërtet, i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e shef duke u bo qiameti, shkatruat, po kjo bote, s'ka mo jetë, por, thot për Ameri sallallahu alaihi wasallam, të mbjellën, mbjellat, edhe të të kjesht të Allahu Gjeleshanuhu se vafe. Sikur, në më thonë, tjese e rrjetë shma jo. Pasaj, për Ameri sallallahu alaihi wasallam, thot, men bena mes gjiden, kjo e pjesta, aj që ndërton një gjami, lumaj që ka ndërtu në një gjami, apo që ndërton për një gjami, po unë nuk kom mundësi për shembol një gjami të ndërtoj.
A ke mundësi të kontribuosh? Po. A të gjallë për shemë se dikund po ndërtohet xhami? Po. Merë pjesë. Merë pjesë na. Me qatë që e ke, bile ka një adith, qoftë këshu sa pak. Pa marë për asish, sa është e. Se një jeti është shumë më rëndësi. Një jeti është më rëndësi të Allahu Gjeleshanu hu e pjesë e mamë. Hu e pjesë e ndërton një shtëpi në gjennet ati. Një palat gjenneti e fiton të Allahu Gjeleshanu. Pastaj në ngjasht men warrafe mushafen, ai që e le pas vete një musaf, në më thënë një Kur'an. Kjo është edhe pakës më e gjonë. Në më thënë, më një aspekt tjetër është e... Tamon, e lo është pas vete, në më thënë një musaf, a më duhet të kujtush, ku e lo është? A ke përgatit njërës të cilët do të marë në atë? Ha? Do të punoj si pas asaj? Do të lezoj në atë Kur'ani? Pra edhe kjo do më thrashte një për e atyre. Pase, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem thot, men të rake ibnen yastaghfiru lahu. Ai që le, pas vete një fëmijë, ai fëmiju është i hajrit. Do të kërkoje falje për prindin tek Allahu Gjeleshanuhu. Muslimani me të vërtet shumë fiton, si musliman kur është. Para me ndo, në gjdo namaz, në tehijat e fundit, te e lezon Allahumma Rabbana gfirli, Zotë im, falë mua, wali wali deje, falë i prindet e mi. Gjdo namaz, mos flasëm edhe e një kas special pas të jashtë të namazit. Por, edhe këtu shtrohet pyetja, a vetëm ti lindim ne e fëmijët? Edhe pastaj ti lom, të edukohen ashtu si e shohën rrethin. Jo. Duhet se më të vërtet sfida të mëdhaja tash janë para fëmijëve tonë. Po bile edhe sa lindën, më herët nuk ishte kjo problem. Tash edhe sa lindën, më një sabon që ajë televizje, edhe pakës televizje t'i bëjë ma të shpejta, me njëherë ja ofrëm një mobilat e i. Adhe, i lëshojmë për shemën filma vizatimor, a? Të cilët i ka përgatit dikush tjetër ato. Të cilët nuk janë si pas parimeve islame, nuk del pas të hej t'i përkra parimet islame, po del t'i përkra parimet tjera. Thot, liri është e kjo gjahë. Pse? A ti është mbjellë në zemër edhe në sytë e ti është gullit. Pse? Kështu duhet të jese, për shembull, femra, ashtu. Apo edukata, kështu duhet të jese, normal. A i nuk ka faj, faj jonë, faj është të jonë, të ne. Ne nuk i kina përgatit gjera që duhet taj dhe vëthonë t'i kese, që pastej kur të rritet, edhe mos kish problematë. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem thot muslimani duhet ta përgatitë fëmijën po edhe para lindjes, po me lindje më një herë ezanin çfarë thënë. Jo, ezanin ja thënë. Edhe i kametin. Pse? Që ai të merr atë drejtim, atë rrugë të merr. Ajo që ofrojmë më një herë ato filmat vizatimor, të cilët ta është që më vatërgoj konkret për vatërgoj. Në më thënë, ka filma vizatimor me dera, me thi, e këni pa, i dini. A dhe e bënd të bukurat, a dhe, a e thmiju, në më thënë, pas të njëtë, se është i afër matë, e ka jetën të lidhur matë, ha? Të bukur, i lidhët, ajo lidhë për atë. Nuk jënë pa qëllim ato, jënë me qëllim ato. Me qëllimin ato. Edhe, pas të thuj të i mos hapë për shemën mishderi. Êshtë problem është. Edhe, nëse e shqyqim, kështë do më thonë rafsh në zelëshëm, kolaj, a më duhet t'i mendojmë gjojët. Pra, duke marë parasysh, e kisha të tregojë dhe diçka tjetër, për duke marë parasysh se pakës
e zgjatëm, nuk duhet ta zgjatim tepër. Atër, inshallah, Allahu Xhaleshanuhu në bëm për atyre që do të jemi që edhe pse kina vdek të jena të gjallë. A ka mundësi? Po, janë njënën për këtive që i përmendën bëne, apo shumica për tyre bëne, nuk është vetëm mundohu, atër do të jesh për atyre që llogarin do të jesh të hapur detit deri ditën e gjykimit, inshallah. Ela in ahsana kelamu ablagha nizam, kelamu Allahi al-Malik al-Aziz al-Mannan.